Nesër është afati përfundimtar për pranimin e fletë votimeve me post nga jashtë për zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë. Mbledhja e Komisionit Qendror këtë të martë ka vijuar me përplasje mesantarëve televizijës Vetëvendosje dhe kryetares së komisionit. Sami Kurteshi nga Vetëvendosja ka kërkuar që të shtyhet afati për votat me post deri më 13 shkurt, por propozimi u rrëzua. Ndërkohë, liderët e partive politike kanë vijuar me tubime të fushatës zgjedhore. Kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryeministër Abdulla Hoti prezantoi programin qeverisës. Në vizionin tonë dhe me projektet konkrete tashmë të siguruara nga qeverisja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Prishtina do të shndrohet jo vetëm në kryeqytet modern, por në qendër administrative, të arsimit, kulturës, rrënisë dhe sportit dhe në nyje, mbi gjitha, në nyje rajonale të zhvillimit ekonomik e teknologjik. Në për Prishtinë do të kalojnë të gjitha autostrada që lidhin Ballkanin dhe përtej. Lëvizja Vetëvendosjes së bashku me Nismën Guxo vizituan Mitrovicën. Albin Kurti dhe presidentja në detyrë Vjosa Osmani i premtuan qytetarëve kushte më të mira jetese. Fitoria e 14 shkurtit duhet jetë porsin lap, pra pa balotash. Bigja është një deputet në mënyrë që t'i bëjmë reformat e shumë fishta me qeveri stabile e me shumicë parlamentare të dalë nga shumica popullore e qytetare. Në përmjet listës sonë të përbashkët do të arrim që Mitrovicës t'i kryojnë perspektiv e cila i ka munguar deri më tani edhe në aspektin politike të siguris e mbi të gjitha në aspektin e zhvillimit ekonomik. Ndërkohë, koordinatori në qendrën e numërimit të rezultatave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve bëri me dije se deri më tani janë pranuar 14.987 pako të fletë votimeve nga jashtë.